Krahas mësimit këtë të martë në shkollat e qytetit të Pogradecit u festua 7 marsi. Në përkujtim të hapjes së shkollës së parë shqipe në Korçë më 7 mars të 1887, 7 marsi është kushtuar mësuesve në shenjë mirënjohje. Në shkollat e qytetit u zhvilluan aktivitete të ndryshme ku u përcollën mesazhe që lidhen me arsimin, respektin për marrëdhënien mësues-nxënës dhe mesazhe për ruajtjen e vlerave të gjuhës shqipe. Nxënësit në një atmosferë festive zgjodhën vargje falënderuese dhe këtë herë janë mësuesit të ulur për t'i dëgjuar. Shkurtim lidhjen shqiptare të 1878 si president. Por jo. Po ndivoj argumentimin pra për ndjenjes. Që ajo nuk po vdes zotëri. Shqipja është nga qëtë më të gjitha të Evropës. Mësuesja e shkollës gjok shqiptari, Denada Pere, tregon për emocionet e përjetuara në një ditë si kjo, ku të gjithë duhet i kemi syt nga arsimimi i brezave. Gjithmonë që përgatitim aktivitetet në shkollë, janë bërë në ambientet e shkollës, dhe këtë herë erdhëm ndryshe. Dhe menduam që së bashku me nxënësit mësuesit ishin në skenë, të ishim të parabartë. Gëzuar pa fund 7 marsin, shumë emocione është profesioni që të falë më shumë emocione nga kushdo profesion tjetër. 7 marsi vjen ndryshe kur përjeton emocione të tilla. Jam shumë e kënaqur që arrita të realizoj atë që kisha në mendje, por me mësuesit koleg që më mirëpritën në çdo mendim timin dhe me fëmijët që nuk vun kur në diskutim asnjë gjë, spektakli do li bukur. Për të gjithë mësuesit një urim shumë të madh. Pa lodhje, me durim dhe me zemër të hapur me fëmijët tanë. Fëmijët e komunitetit, fëmijët e qytetit, të jenë dhe fëmijët tanë. Atëre, arsimi arrin në majat ku dua.